ndryshimi i botës. Ai ishte mbret edhe kishte në nësundimin e ti territore të gjëra pa fund. Një ditë u nis në një udhtim për t'i rënë kryqe të rëthorë mbretërisë së vet. Rrugtimi ishte i gjatë edhe i lodhshëm. Gjatë kthimit, për shkak të ecjes në këmbë, ju gërvishtën edhe mavijosën gishtat dhe thembra e këmbëve. Pasi mbërriti në pallatin e tij mbretëror, nxori një dekret sipas të cilit të gjithë rrugët e mbretërisë të shtroheshin me lëkura delesh. Vetëm kështu do u siguronte njerëzve një udhtim sa më të lehtë edhe me pak pasoja në shëndet. Njëri nga këshilltarët e tij ju afrua dhe i përshpëriti në vesh. Lart madhëria juaj, mendoj se është më e lehtë edhe më mirë që të urdhëroni dhe t'u ambështjellin këmbët tuaja me lëkurë, sesa të mbuloni gjithë rrugët e mbretërisë. Ajo ditë ishte dita e parë e fillimit të prodhimit të opingave me lëkurë baktish. Të gjithë duan të ndryshojnë botën, por askush nuk dëshiron të ndryshojë veten.